Po vazhdojni të jeni me Libero, jemi në pjesën e dytë të emisionit. Mirëmbrëma. Kur në më falë. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Ka erdhe ti kështu? Erdha prej shtëpisë. Prej shtëpisë? Po. E pse këtu? A je prof aty? Profa, cili prof? Profa jam. Profa jytë, jo, një profa dhe une jam, po jo profa jytë. Pa je profa ja këtërimit ti? Jo, bre, ja, ja. Nuk jam unë profi Qerkusave. Shë, e qëfar profi e ti? Gazetaris. Ha, i rëndësat. Po nëse do, po bona dhe unë ka pak Qerkus. Ani, qështë dush. Okej. Unë e këtë jo mërë për provim pranus, për aktrim. Mu bo aktore. Në vendin e dur. Publiku këtu. Live para kamerave. Veqër nosh palose talentin tonë. Ani, unë e këm që mu bo aktore se për Ljunin. E din kështë Ljuni? U, Ljuni është një djollë. Ljuni është një gjallë që është shumë e du. O zët, o është i mirë, është i gotë, i ka vetëla dhe trasha, të zeza, o krejtë si Cristiano Ronaldo të duket. A i ljumë futbol, ljumë futbol për Dikurikën. Dikurikë është klubi maj fort, në Dumnica, prëf. Dumnica? Po, a me tonë prëf. Wow, ku i bjen kjo? Se të ku Dumnica. Vëqip në autobus, e zë drejt, drejt, pak mojt, pak djopt, në shqitore vëke, që ka rrë market, tani është Dumnica. Falemderit, këllë më shumë e dit, ashtë. Prof, masi të s'ko kja prufi aktrim, të shumë për një me, po vishë jetë u bo kështë i aktrimit, a prof? Unë e putë kallë dhe që akum përgadit. Qka ke përgadit? E kum përgadit një vjersh. Vjersh? E kum shkru vetë, për Ljunin. Edhe e ke shkru vetë? Për Ljunin? Për Ljunin. Ha, i lumi, i lumi Ljuni. Thuje? Po të thëmë, prof. Kur të shëtë ungonë për fush, krejtë zemrën ma mush, djerësët e tua në fanel, si pika të shiut në verë, dashurin time për ty, mos ma që hoqë, për ty e kumë zhduk kartoni në kuqë. Shumë djerë që mirë, aja ke të regu Ljunit ajo? Uja kumë kalëzu edhe Ljunit, o po shumë i patë pëllqio prëf, o krejtë u kuqë, o kuqë, me shkërua ka po esë dhe njështë i pëllqio i pëtritarës. Me siguri prëf një kumë dokë si plëmë, ka po shëf më po të pëllqëturu. Si plëmë? Po prëf. Si pëllumbesh nështëta? Nështëta. Nështëta. O prëf, Ljuni, ka qefë shumë edhe me këqyrë kështë senë në TikTok, e këqyrë k O, zë që amë pëlqejke. Ta shpamë su mu bosja e qika. Ju më pëlqejke Ljuni kërë e këqyrë ka qiken. Aha. Edhe në këmë qef Ljuni që ashtë të mund këqyre, këmë su me bosja e qika. A të që ashtë imitimi, prëf. Po? E tani ju këmë su prëf e boj imitim, sa të nga të prëvim planus dhe të me dit me imitu. A të kanë zë qështë, ju më përgadit, prëf. Ti e bosja e qika, edhe do me imitu atë qikën veç për shkak të Ljunit. Për Ljunin. Për Ljunin, okej. Po, prëf. Hajde. Unë e menaj se adin qa menene, unë e menaj se Kosova përshamë qështë që meri unë edhe Kosova është një venë shumë i vogël, o qështë që meri unë përshamë menaj që në muna me shku të një venë që është shumë i madhë së Kosova, me bo një sen të i për të madhë, po të qaj venë që është maj madhë së Kosova, ka një venë vogël, të qaj venë i vogël në shkoj për me bo qa sen e madhë, ta një këtejva qështë që meri unë, këtëna të Kosova, edhe Se kështu? Po, prof, Ljuni është shumë i mirë, e Ljuni dërë shumë aktorët, prof, gjithë i mon të telefon, kështët, e në edhe në këmë qenë po aktore, më mërë Ljuni në telefon, prof. Ljuni në gënë edhe kongë. Tash, e bënë e një imitim, u bënë e si ajo vajza, po. Që e kërë Ljuni? Edhe, qka ka tjetër, qka duhet me bënë aktrim? Qka ju kërkojnë njëve tjetër? Po, prof, me kënu. Me kënu? Po, po, edhe Ljuni ti pëlqej muzikat. Qysh me kënu ti para neve këtu para Lindës e Melisës e Besianës? Jo, në këne diçka tjetër. Diçka tjetër, qka kënën? Po kjo së është kongë, qështu është kongë? A petin që është? Jo. Himni Kosovës. Himni Kosovës? Po. Oke. A të thëmë? Thuje. Të thëmë himni në Kosovës.
Po foli true story që atut majtë semafori. Ma një hajë si huini njoni, shuma afro një milioni. Mosu alarmoni, moni se alarmi zboni. 200 verda kala blak i thiri minioni. Trasin pare taj bioni, tullu rolin e pioni. Sa ma shumë pare muami se... A din ku ka pos më shkujem si kresha? Ku? Lëni e din. Lëni e din? Po, në Miami. Ku? Në Miami. Qa është e se? Se din ku Miami, ja? Jo. Vishim në aeroplan, e të naltër, në të këthesh pak mojt, pak djot, që është shqitore e vogën që kam në arkete, që të është Miami. A ketë dumnica që atë? Jo, jo, se në Miami ka lëmë, e dumnica s'ka lëmë. S'ka lëmë dumnica? Jo. Okej, nuk e pash lumin, falë. Ani se të morëm edhe ty në aeroplanet, anë e shë lumin. Falim derit shumë që ke artë sonte. Falim derit. A e kreve? E vlerësojmë na. Mund të ulleni. Kemi shumë glaci që e kemi sonte në Libero. Albana Gashin, aktore. Aktore në Profesor Jam Talent, se jo ma hi që po vazhdonë. Po vazhdonë. Glaci që të kemi këtu. Falim derit shumë. Tash me qenë se ti këndove, a mje pleje të aftoj një këngëtarit për një me me gnutash? Po, po. Se asë unë asë ti nuk jemi të asaj pune. Linda Hakaj. Falemderit, hajnë! Ma ke grande kancione, kanta, e, ke bella, e! Si! Sa bukur, e! Po të kuptojnë, qka ka mërë kujtash? Me kulueshme, e! E, me... E mëre kulueshme! Skuzare, skuzare, profesore, unë jam Maximiliano Giancarlo. Giancarlo? Po, po, shkut me të rasin Gjani, e! Gjani? Po, kam ardhur që tu për provim e pranuse, si kjo qika. Edhe ti? Po. Pse jo? Kush është ai profesor fort kam qef me ditë, që më keni nga të ru me mu? I profesor e i shuar, e i njoftur, e i talente. Tu? Si? Si? E? No. No? No. Oh, Dio, ku me prune o zote. Me fale, skuzare. Me fale, skuzare. Oh, ciao.
Signora! Po, masi ke ardhë, e ngova këto, po të ngoj edhe ty. Hajde për hajrë, ka do në mjanisë? Ka do mjanisë, unë kam ardhë për italiste, ka do mjanisë. Se kuptohe, skuzare, u shqiptare Kosove, në Itali i rritëm printit që shtu më kanë qu, e kam punu edhe atje. E pak ke biografia të shkurta për mu, e? Po. E unë kam fillu e puna në pizza, baba me dha shko, puno pizza gjani, thashe pa tjetër të ta bojë si pune. Qa puno tjetër në Itali, o pizza o makarona? O pizza o makarona ose Ferrari, Formula 1. A, Ferrari, a. Si, edhe, shkova në pizza, e, me tha shefi, tha gjani, tha të ta bosh një pizza, tha një personalitetet shumë e njoftur, Valentino Corleone. E, si, okej, absolut. A, i thashe, të ta bojë, thashe pa probleme, ta tregoje. Tregoje. E mora brumine, e shtrova qështu në tavoline, e mora një të hollojse, e tap, e lasht hollojse që aty, feferoni, paparoni, sosodi, patligjoni, salami, prosciutti, ulini të vogla të zi, i qita që aty, mora pizzen, rëtullo, hop, pizza, uap, dera, e pashe një femra, shumë e bukla, një signorita, ma ke grande, e bukur e shkova pasaj, kur me doli shefi, tha, ku përshkone Gjani, tha, e, bela, shefi të lutë, me dhe me pak, me le një mundësi të vogla, tha, grua ime, o, skuzare, o, ma ke, e, me kapi frika, e, tha, ku e ke pizzën, e, tha, shë, deliveri, jo, jo, tha, pizza për Valentino Corleone, u shduk, u shduk pizza, u shduk, e, tha, jo, jo, tha, shikoj në lustere, o, e, që të boje? E i thashe, ta mare, tha, diljash, je i pushuar nga puna. O, upe, me erdi një demoralizime, një mërzije shumë madhe. Edhe shkova aty të shtëpia, ushtriva në kauqë, tuk qyqë, shtu televizori. Kur po e shoni pasyri veti, thashe, a di shka gjani, thashe, ti do të bojesh aktori. Grande aktori, e. Grande. Grande, me i miri, me i madhe në bote. Edhe në Kosove. Në Kosove edhe në bote. Pra ndaje, kam ardhë sot këtu të ju. Qa ke përgatit ti? Imitim, poezi, monolog? Kam përgatitur një monologe të famshme të William Shakespeare, autore i njohure angleze, dramaturge të tjere. Nga Domnica. No, Domnica. Domnica. Oke, sërdim nga kush është, po... Afer Domnicës, të Londra. E ka një lume, ty. E ka një lume, sigurisht. Temza, e? Temza. Edhe aty do të thotë, do të bojë tani një monologe, Romeo di Giulietta, do luaj rolin e Romeose. Ta bojë! Eccola! Koncentrare. Scusare, deconcentrare. Do ta bojë edhe një. Oh! Padale! Zdritte fekse, natë dritare. Oh! Eshte ajo, eshte drita, eshte djeli, eshte zuljeta. Me falë, zonje. Me falë, e nga trova shtëpia, me falë shume. Po kërkoj e zuljetën, e? Ku e ka shtëpine? Ku shi, e? Ate, faleminderi shume, po shkoj, e? Grazie, grazie. Ky ishte monologu, do t'a gjeje. Të shkojt të tutë, kushia. Ky ishte monologu? Jo, dhe ta vazhdoj, të ta gjejë të gjejë të gjejë. Gjejë, gjejë, normale, gjejë se... Pa e gjejë të... Si komentun të Gjuljeta. Oh, Jakuqenka! Eshte zonja ime! Eshte e baklava, të spishtja, e pizza, e... Oh, me fale zonja, të luta, me fale shumë. Po kërkoja Gjuljetën, e di ku ka shkue? Ah, Big Brother! E pas ka knaqe, e, në regullë. Profesore, Gjuljeta nuk e gjeta, po nëse ti e takone, me lajmëro. Ama ti mos e nga smo, e? Klutem. Mos e nga smo. Unë e jam qëtu, në emision të emin kush vjen, mirë se vjen, po nuk shkojme nga smu Gjuljetën tënde. E, po mirë, d'akordo. E, d'akordo. D'akordo. Mirë, përveç monologu, qka ka tjetër? E, du të boje një, me bo qështu si ti, me bo... Si unë? Jo si ti, po si ti... Imitim, për do me thonë. E, si ti dikush tjetër. Mu bo si dikush tjetër, si kush do mu boti? Jo, unë të boje si dikush tjetër. Po si kush do në mu boti? Si du mu bo, si... Do t'a shohës, po t'a kalzoje, po t'a kalzoje. Oke. Koncentrare.
Jam sot e këtu para jush për të bërë denoncimi tim të radhës. Po pra, faleminderit shumë. Jam i ftuar në emisionin e Alin Matoshi dhe kam një respekt veçantë për te. Po edhe për ju, zoti Resul Sabriu. Sinari, më fal, më fal, më fal. Gabim. Pra, Edvin Rama ka blokue dy akauntat e mi në TikTok dhe në Instagram. Në bashkëpunim me motrat Mustafa. Motrat Kardashian. Më motrat Kardashian. Po. Dhe me Kylie Jenner. Me datën 10 gusht të këtij viti, unë postova një foto në Velipoj. Ishte një foto impozante dhe e shkëlqyer. Por në të njëjtën ditë, Edvin Rama së bashku me këto dyja, me këto trija, thera aty, po, postoi një foto në Maldive. Dhe në këtë rast, mu mbyllën të dy akauntat e mi. Kjo është një shkelje më dhe kushtetuse, një gjest antikomtar dhe antinjërzor. Unë sot ju falenderoj që jeni mbledh këtu për të më ndëgjuar në mbledhjet time të radhës dhe ju falenderoj për rolin që sjelluani në këtë eveniment madhështor. Faleminderit. E tash, ç'është po e bën një account fake? Ta boje Berisha. A une? Berisha. Berisha. Si. Po a je Berisha asjeta se... E ta ju ta boj Berishën. Okay. Shiko, unë account fake nuk baj. Nuk baj absolutisht jo. Se? Sepse unë jem real. Real? Real. Real. Real okay. Vetëm real. You are real. Po, po. Faleminderit. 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 Mirë, pjesa e fundit. Te, me këndu? Boje, ja, do të përfundoj. A di me këndu ti? Me këndu e, po... Qa të këndoje? Se di? Ja, nuk e kam përgatitur. E këndoje vajzda shumë e bukra, shumë e mira. E. Vetëm ja prishi bukurinë edhe vokalin. Okej, okay, qka po bënë për me përmbyllë? Ta përmbyllë, do të boje një... Poezia. Poezia. E. Te shkrimtari tonë të male Ismail e Kadare. E. Poezia titullohet e Ikja e Mojsi Golemit. Ikja. Ikja, sepse Mojsi Golemi ka tratua Skënderbeu në letaj një po ikë një desperuar për gabimin që ka ba turpi cofte. Tur. E. Do të boje. Kjo rruga, pedrilet, si gjallë për i zi. Po ku po shkone, o, generale Mojsi, ma ke vaj tu të jenë të vandare, o, Mojsi Golemie. Telerine nera, janë gre me talaze. O, generale Mojsi, shumë pluhur le pase. Kali për pine udet, muzgu bie nga dale. Për se të dridet freri, dorës, generale. Leshrat, kande pluhur, ke godasin site. Mi boshlek të sive, sive, dhe sive, bali i ftohte i yte. I ftohte i yte, i yte, po. Palenderit. Palenderit. Grazia. E tutto completo. Tutto completo. Tutto completo. Giancarlo, a domenetë dhe ti këtu? Po ri, atmosfera mirë. Po ri, atmosfera mirë, ulë që mirë. Pritja fantastike, misiono. Pritja fantastike. Grande. Të ulem. Grande. E, po ulem. Ullu. E, ullu. Faleminderit shumë, zonja zotri, Alban Golanci. Faleminderit shumë. Edhe Albani është pjesë e aktorëve të shfaqjes, profesor Jam Talenci, jo Mahim. Knaqësi që të kemi këtu. Gëzuar vitin e ri edhe ty. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Knaqësi edhe për ju. Që jam këtu te ju. Atëherë do ta kalojmë përsëri pamjen tek pjesa tjetër. Fjala është për Melisën kësaj radhe. Melisa? Shvet, unë beca vet, të ndjej.
në zgjumë kur vjen, a fleni ishqe. Me premtime e gënje e shran. E sa të deshta këtë vitën rënd, gja do të mbaj më. Son të morën dëmë vë vjetën, kura ke patë do të puthe. Gjithë të dashuruarit jam bërë festoj. Sot në orën të mbëdjetër, pendomi ata që duen dhe shjenë si si unë lotoj. Faleminderit, faleminderit, e vazhdojmë Duart Trokitën, faleminderit shumë Melisa, faleminderit. Albana, Alban, apo vazhdojmë? Regjia dhe një karrike kemi tepër, zdi a bërë me vazhdu kështu a... Hajde bre, hajde, hajde ti, hajde. Hajde, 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 hajde ti. Ismet, o Ismet, hajde se t'ka ordren, jej, guto! O le Ismetin, hajde se më na vynë dikush që tu... Që po vjen, Ismet, hajde, jej! Kush është ai Ismet, bre, po hajde more burë që tu t'i lej Ismetin, se se ka njët mërë. Ismet, unë me ordha? Desa t'vjen Ismeti, hajde, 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 hajde. E që s'kemi ko. A e poti Ismetin, se unë jam taksi, nish punoj, prishtim fushë kësu, po nish, hajde, kush është. Shkum. Aji ta është vjen Ismeti edhe e këm prumë të... Qa ka me boj Ismeti nëse vjen këtu ndryshe për tije? O, ti haverone, po nëj taksi nish. Tha, apo vjen me më që u është një audicion, po ko që e më bo artista, qa po di gjon. Po, mu që kjo s'po ma qënë mollin di shka se... Alloj, teatrot, eventet, artistav, qka është posu na, nuk janë. Nuk janë? Një dhe pluhen, një dhe marimonga, jo. Edhe me të thonë drejten, s'po a mu fësynin ti si profesor. Ose... Ako isha? Go. Ose, ose... Ose, ose, hajde. Një himet njëfshëm. Qysh? Ose himet njëfshëm, profesor. Unë met njëfshëm. Po, ka shumë rraso në një plët. Se tyve profesurat e aktrimit që shto të rumë, të krejhe. Nuk janë krejtjën pak të haparese artë e lykë që ashtu. Po menej.
I thësha kësaj vajzës nuk jemi aktrimit, po çfarë më bota, tash më sjerr edhe ti po e luaj atë rol. Po unë pse unë tash edhe na shtatë si një. A ke përgatitur ti poezi, se edhe këta kishin një poezi, një monolog, një këngë. Hajde, ti me siguri e din një poezi. A moj se ulu. Emocionet na shtatë. Ulu, ulu. E kështu. Unë po thallëzoj veç krejt çka nita që aty. Mrapa. Ti u përgatit po, çka ku mund të ka pak me kop, më mi vao. Po po të kalzej drejt, ma shumë kësha fosë me kalzu për t'i qysh. Unë jem rritë në rrugë. Dhe ma unë lej lej historie, lej lej në gjarje një prej poplit. Kjem shumë gjarje, shumë baki. Shumë hjeka. Po, që po du me t'kalzu na si popull, kështu shumë bre kjem njetin e mjenë. Njetin e mjenë? Njetin. Me rëndësime pas njetin. Me gramatik bre? Se ti e din? Qëllimin e qëllimin, njeti po. Edhe thasht t'kalzej që on vetë, që kjo on, që 3 vjetë e kom bo njetë, adin me lonë do onin, hajt sot, hajt njësër, se kom lonë. Ani tani e pa ta bo njetë, isha shkojnë fitnesë, bo në zhvillë, po. Kërejt asë gjonja. A di se si popull, shumë brej lojnë asenet asë gjonë. Që një javë nga orë një fakturë e rrimës, sot më këshin këput, se e kom lonë asë gjonë, se kom pagu. Po njetin e ke pas me pagu? Po njetin gjithë, për njetin në kulit e mojsh, apo qëfarte. A di nashta, po që ditesh, po shtumë përgjithsije nga popull i që ditëshëm. Unë për veti si të qunan me nxes, që dit nga u, po shpejt u bom me nxes, adhe në tjem qef me flejt. Që dit nga kur dalë në rrugë, shë këllun, që dit nga mësë bëjë pa këllun. Tani so shpejt, po shkon muja këto, muin për nga gra krediti. Të kalzej di shka. Kërën pas shku me marrë një kredi, hinë atë në bankë, po së me hinë stacion të policisë. Foto, para, onash, mrapa, thash, më falë, thash për para, pe di që të foto, thash, po për masë. Pa zot një hi, aje themë një shkonë, pa zot një hi, kur ki ftyrë me marë kredin, do të me posë edhe ka qikë, me fry. U që dita. U që dita. A u që dite që erë dhe këtu, edhe që kretë po që ditë është ti? Po, në unë e jëmë ti u që ditë, që nuk po që ditë një me mu. Edhe që ke po, mje që përma kujtënë, për shkaj shumë ty në erë në ambasada me apliku për vizë. A tash për s'ke bëvoj. Tash, dhe shtaj kredi, pare edhe mujna, mja therë në Evropë. Ty një herë që i vjena, pardje u kona e punë. Qa me bo poesin kur. Tjetër shka ke përgatit? Për poezi, e kësha thonë, po unë e kom mërzi kështu me kopju. E ki tonë? Kom qenë me të regu në gjarjet mija që më kanë dhudhë mund. Se unë kam qeni dashuruar. Ke qeni dashuruar? Po, kam qenë, por ajo me la. Ajo të la? Ju kësha dhe apel krejtë rinis që kanë mu martu tash në 2024-ën, mos u martoni pa dashuri. Se... Qa do me thonë kjo? Kjo do me thonë gjithë shka. Gjithë shka? Gjithë shka, po. Se ku nuk dënë femë në jute, nuk ka me dosht asë shfaliri soj. Poezia, poezia është kjo. Veç më duhet pak mu bo nervës. Mos u bëjnë nervës? O, i smet, hajde mo! Unë e deshta për te i vdekjes. Ashtu dashuroja unë, se për një meti haver, kur e du në njëri, në është që i di në fund, o e lopë qurën të krejtë. Po, e lopë, lo, e lopë, e lopë, e lopë, e lopë, e lopë. Kjo ishte poezia? Po, se s'kena kalu ma gatë me atë qikën. Përveç poezi, kështu në i kongë, ja ke kushtu? Në i kongë dashnis. Nëse do ta bëjnë pak, edhe bendi muzikën, ha? I pa... Së mojnë, së mojnë, se vesh ti e përjeton këta. Po, onë e po di qysh kur njetë që ashtu si kom pasë rrenet, adin, se vesh njesh taksi, njesh taksi. E po, e kësha përbu. Hajde, hajde, përbu. Vesh pa shatë zote, po mashtini në lakmi ku ka mirë mëre. Që onë vesh rrugë veç aty që të dure kom të marrë, se në kratë të i pritë, lo, njesh, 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 njesh. Po jetë atash. Hajde kongën në e thuj. Me bo kongëna? Po. A mu qukështu me bo me skinë e krejta? Ti e din? I modhi Ibrahim Tathlises. Ja, me nuk ime si të vazhë, nuk ime. O me të maj, më steqet, më përshtatët. Qëllu sajtën, gëtë më zmirin, njau. Qokoladum, mos hashum se dëbandum, njau. Araban,
Araban, Araban hajeni san, se të forcojnë bëhesh Tarzan, munesh me repi gjithkan, Araban. Tëtë më dhoja. Qokolada vëtim ju ik, se krejt dham të kanë me të prish, s'ko me desh ty asni qik, Araban, Araban. Edhe të madhin Sabri Fejzullahun. Sabriano, pa. Hajde. Ujte lopit një herë kam pi, e me dëgjën buste soja, rosh në dëshuri, moj bukur jonës, moj e mira e besjonës. Faleminderit, faleminderit Gani Morina. Edhe kjo ishte një pjesë nga shfaqja. Profesor, jam talent, jo ma i sigurisht pa. Rolet e këtyre janë shumë gjata dhe kjo ishte krejt improvizim. Po që ditëm që është po bëjmë muhabetun me ju. Apo që ditësh e ti me mu. U që dita unë thash. Po që ditëm i nash shqiptar. Am duket e përmende Besionën, Besionën. Po. E, okej, okay, nëse e ke përmend Besionën, atër është momenti që Besiona t'ja thot këngës. Besiona, skena për ty. Faleminderit Besiana, faleminderit Bendi, faleminderit, faleminderit. Knaqësi që ju kam këtu.
Është momenti që tash masi zot vend të bëjmë nga një bisedë shkurtër me juve. Po filloj me Albanën. Tani Albana Alban. Veç një Alban tjetër po na mungon. Pre dy Albanave del një gani. Galban, me G, Galban. Gajman. Galban, po. Galban. Alban. E përmende Lonin, apo. Tash imaginoje sikur merë një ftesë për me qenë aktore në Hollywood. Edhe duhet me jetu gjithmonë atje. Po Loni s'dvjen me vete, çka bën ti? Shkon në Hollywood apo rri me Lonin? Ja, ja, pa Lonin, kërkon heq. Jo, tash Lonin e vërtet. Po, po, për një me, dhe, për një me. Pa Lonin e vërtet, shkoj kërkon. Okay. Nëse për Lon bën aktor, atër pse me shku në Hollywood pa Lonin? Ata pys, a ekziston që ky Loni për një me, që ky i vërteti, apo jo? Pak. Pak, okej. Okay. Çfarë do të bëje nëse për të vazhduar karrierën, do të duhet pranoje një rol ku duhet të zhvishesh nudo? Po tash, edhe pse jam aktores, do me thonë me pranu gjithçka që më jepet, do me thonë, kur është mundësia që në mes gjithçka po du me aktru, atëherë gjithmonë i menoj këto opsionet më të mira që mundën mu si aktore, si Alban, më qitë më smirti. E për atë përgjigje, nuk pe e pihala, se s'u nkarë mundësia, do të mikqyrë njerë pagese në këtë tjerat. A, oke, okay, po pagese është e mirë, roli është e mirë, filmi i mirë, e gjitha e pranon, do më thonë, me sa për më duke të. Ja, s'di hala. Se din hala? Jo. Oke, okay, e shtojmë qmimin. Dërmjet një karriere që ti e donë, e ndronë, po që nuk cjellë shumë pare. Dhe një karriere tjetër që nuk sjell shumë pare, po të shijon ma shumë. Cilën e zgjedh? Po, fillimisht unë të nana këtrim nuk është që ki qatë shumë pare, prandaj vetë se është përgjigje e dytës, që ka njerë kërë e dënë diqka me zemër, pa në parasysh sa shumë paguash, kërë e ki shpirtin e mbush, nuk vynë me pas gjepin. Do me thonë, anon ka kjo pjesa e të shijuarit profesionit më shumë se sa pagesa. Okej, okay. Faleminderit shumë për përgjigjen. Po në qokë se për hirtë karjerës duhet punosh me dikant që nuk e ke shumë mik, ose që ke pas problem me të. Nuk flet mo. Po. Do të pranoje një rol, të bashkëpunoje me të? Po. Dhe më thonë, këtë rastit e kalon vetën, i natin. Po, po, normal. Ke pas në i rast t'il? Jo. Akoma jo. Po, besoj që s'ka me pas, i shala jo. Gani, të regoj që ka. Po, ka. Ka, që gani është pak ma... E, a do të punoje për hirtë karjerës një vit pa pare? Po, mëre. Qështë jo. Vërtet? Po. Po jo, asë nuk e shë gjithë qka për me arritë kulmin me kanë shumë i famë shumë se di qka, për shamull. Më nëshë me kanë aktore shumë e mirë, për mësë me kanë shumë e famë shumë e se punën të atër, dhe të na fatke cishtë atëri nuk është që për cilë e qatë shumë. Pra ndaj në këmë qef me kanë një aktore shumë e mirë, pës do me thonë që këmë qef me kanë shumë e famë shumë ose diqka. Do me thonë, du me kanë si në profesion temë diqka që arri diqka shumë mirë brena profesionit, që me jep një mesaj, me jep qka do qohë për publikon që mund për cjelin. Faleminderit shumë për përgjigjet. Faleminderit. Albani është Gjakovar. Ma shumë ka parët do të shkojmë. I kam 1 milion euro që t'i jap ty. Ose ti kush t'i jep ty 1 milion euro, i ketë gatshme me i marë. Opcioni tjetër është nga 50 euro me ja u dhonë të varfërve në Kosovë. Cilën do t'a bëje? Do dyten. Mos me i marë paret? Me i marë ato, mi u jop 50 euro. Ja, ja. Ja nuk ja jep krejt, i rundo për vete. Do më thonë, janë njënën ja tjetër. Janë njënën ja tjetër. Dyten. Dytën? Po. Mja u bënë ka 50 euro. Absolutisht, se e bënë në nive për tje edhe i këzonë... Me 50 euro nuk bënë gjo, me 1 milion euro... 50 tonë e 100 dikush, mande e dikush ka politika, 1.000, 10.000 edhe shkon të rritë. Okej, faleminderit shumë. Tani, nëse do të kishit mundësin, të përsërisnit një kohë të çmuar që e keni kaluar me shoqërinë, diçka e kaluma, një periudhë shumë e bukur e jetës. A, po, të fitoni 1 milion euro. Cilën e zgjedh? A, Resoli, pas ke gjithë që ta shkrit. Pas Gjakova është... Një moment bukur me shoqërinë.
un kom pas shumë, kom dru shkolla gjatë jetës, për shkak se jemi zhvendos, edhe motra kur ka shku ka studiu, dhe më thonë, kanto në Tiran, kemi shku ma se, kemi shoqnu aty, mande edhe në Prishtin kur kom ardhë. Kështu që kom pas disa loje shoqnive, ndryshe, ndryshe. Tiranës, Prishtinës, Gjakovës, mande prap Prishtinës. Kështu që nuk isha mujtë mi nda një moment se unë konë se cila bukër edhe veçandje në prej tjetërës, ka ndryshu dhe më thonë. Po, një moment bukër. Po tash e keme zgjedh me kalu kohën dhe shoqërin, apo 1 milion euro, ku po shkon tani? I merë 1 milion euro dhe knaqesh me shumë. Merë... A si të marë, masi fundi vitit. Qëfar të bëjmë ma shumë? Me humbë dashurin, dashurin, a, që kjo. Apo shtëpin, veturën dhe gjërat tila tjera materiale. Nëse njerëzimi kryu prej pjesës shpytnore dhe materiale, dhe me to materiale shumë kohën dominën, po e hupe një dashni që është shumë e vlefshme e qmushme, atëherë, që e para. Nuk duhet shpia. Ato shkujnë e vinë, po, fiton parën, më ndej mund e shprap mi marë, mi pas edhe një makinë bukur, një shpi, një vilë luksoze. Që që, adin, ajo, kjo porja shkone vjenë, nështëta nëse nuk i kita, është i ki pak ma vonë. Nëse jo ma vonë, mas të dhe vjetër, kështu që një dashni e qmushme është marëndësishme për mu. Si italian, si Giancarlo e pritshme kjo. Poco. Un poco. Molto poco. Tani, përsëri me paret, pagu është shumë, por roli është shumë i keqë. E pranon? Apo e refuzon? Varë ndështë edhe në qëfar pozite në karierje, në qëfar momente. Nëse jena është një moment ma kritik, që e patë pytjen e patë edhe Albana, kur tha një vjetë me punu pa pages, nështë edhe mundesh mi bo një lej kompromisi. Po të ashtë në këtë fasë që jam edhe parimisht, e kësha refuzu në gjithë rastë. Përshkak se dalë vetë keqë, ose nuk ka një vlerë artistike, nuk ka që ka të regonë roli jam, kështu që e kështë refuzu. Një pytje e fundit, a je ti miku që do të doje ta kishe mik? A je ti i tilë? E me ndoj nga njerë, nuk është që muj me thonë po ose jo. Nështë ta një moment kër jam pak nervoz me vetën, ose një moment zhginimit shkurt, thamë, ja, tis zbonë ku qysh më konë shoko i vetës tonë, kurse momente tjera, thamë po. Po ma shumë, po, nështë ta 7 me 3 %. Me thonë autokritik, falimderit shumë. Po, ma shumë autokritik. Falimderit shumë për përgjigjet, Alban. Falimderit. Falimderit. Pashojmë nga njën, qëfar do të bëj aji për artin, qëfar do të ishte në gjendje të bëj për artin. Tani, imagino një situatje duke e darkuar me 3 persona, të cilët ti respekton, janë shok të rethit tëndë, edhe ata gjithë fillojnë e kritikojnë artin tëndë, por pa e ditë se ti e ke bëhat ve për artin. Në këtë rast, kritika është e pa justifikuar, është e shpifur, është e keqe, si reagon? Po e por ata është se cili e shem njërën e vetë, apëdhin e gjykon që ato që ka po, i kështë alon me përfundu, me hek më leve në që kanë potek, edhe isha mundu që mja u arsitu në gjdo mundësi, dherin në fund. Se bësoj gjdo gjdo që bëhet e ka një arsye. Si e mira, si e keqja, fillim, zhvillim, barim e ka. Nuk do të mbroj artin tëndë? Jo, po për që të pa, me kështë mbroj dherin fund. Dherin fund? Po, pa tjetër. Edhe onën pozitive dhe negative. Faleminderit. A keni parë kreativitet? A ty ku dikur keni parë që me ndurim? A kena parë? Se pak duar trokitje të bëngunë. Oke, edhe njerë duar trokitje. Tani, a ke pa kreativitet dikur ndë njëherë? A ty ku ke parë që me ndurim? Po. Menoj që një aktuar e ka edhe një sy të tretë. Që ishe dhe gjona ma shumë që... Dimension tjetër. Për një me, adin, ka njerë dhe më duket vetë ja si psajko, në ashta nëjë tragedi e shonë televizion atikon, edhe me njerë hena i syni treq, shëllët i shka. Për të jasë. Thonë, adin, uff, qa u bo. Kështu është aji humori i zi, do më thonë. Oke, tani, imagino se ke mjetë financiare të pak kufishme.
Çfarë vepra arti do të bëje sot ti? Cili është projekti i vetëm që do ta bëje? Po... Nuk... Unë e mendoj që duhet me bo... Qa mungon diçka për momentin. Një histori të luftës, mas por, mi a fillu prej, po një film për luftën e fundit, se kërkosh nuk e ka prej këtë tim, shto me qu deri në fund, me detaje. Se kena shumë historijat mira si popull, vujt, jekzime, idhnime, gjitha. E qa jo edhe menoj që i mungon Kosovës, edhe me marë mundësia në erë, si gani, e kësha bo. E kësha bo, pa tjetë. Okay. Por nëse arti do të ishte i jashtë liqëm Kosovë, qëfar do të bëje? Nëzëj. Do të jetoje? Nëzëjzen. Nëzëjzen. Azilan, si në Gjermani. Pa tjetër, po. Pëlqeu përgjigja. Dhe pytja e fundit, e pytëm Albanën, po të pyse dhe ty, do të luaje ti në një film nudo? Sepse veç vajzat me ndojtë duhet me qenë nudo. Po. Po në unë si gani menoj që gjdo sa nëse arsituhet, e bëj. A më duhet më arsitu shtu që mës me pas asë një kritik, me onë i ka nejtë që ati momentit, i ka nejtë historisë. Nëse i arsitu e dhej në fund, po e bëj, pa tjetër. Deri tani nuk e bërë? Jo, dhej tash së më ka orë mundësi, a? Ati në jo fërtë, po nuk i kom qitë vetës asë i blokada. Veç më ndoj që duhet më arsitu gjdo sen që bëhat. Jo, tash unë e jam artist e mu më rrenë se jo, nuk shkon aja. Jo, ndë gjona që edhe artisti duhet mi pas dhe limite dhe pika. Oke, faleminderit shumë, knaqësi që ju pata në këtë pjesë të emisionit, është emisioni i pari vitit, pra ndaj më lejoni të ju uroj, dhe nëse keni nga një urim të shkurëtër, apo nga një dëshirë, nga një. Po, ju uroj vitin e ri i krejtë poplit shqiptar, shpresoj tjetë vitin barë dhe me suksese e lumëturi e gjithat mirat, edhe shijane liberalizimin, udhëtëni, po këthenu prapë, se nuk ka vend më të mirë si Kosova. Oke, e bukët të ishte e fundi. Alban? Adho, unë e kësha uru vitin 2024. Shpresoj që me sjellë sa ma shumë fatë, mbarësi, sukseset reja për krejtë shqiptartë, edhe që tha Gania, shkoni jashtë, nashta dikush shkon për arsytë ndryshme të vetat specifike që i ka, po prapë se prapë mësë ma arru më këthy. Edhe me prunë është ta një përvoj ma ndryshë ose ma të freskët prej jashtit edhe në Kosovë. Falim dhe i shumë. Albana? Edhe unë pjaure krejt për vitin e ri, edhe përshpër shumë... Veçanërisht Lunit. Veçanërisht Lunit. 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 Okej. Me u. Edhe përshpër shumë që me pas pëllimisht se cili shëndet. Se pa shëndet nuk bjen asë një nasë kënë me dolë jashtë, asë kënë me nëjtë të, asë më këthi, asë kërgjo. Pra ndaj shëndeti për mosh primare, shpësoj krejt kanë shëndet edhe krejt mirat njëtë. Falem dhe shumë. Knaqësi. E mbyllim të pjesë me Linda Hakajn, me një këngë të mrekullueshme që kërkon atmosferë edhe zonja të besoj kanë nevoj të ngrohen pak. Linda, skena për ty. Saher më shikon, boj drenush, bukuria jo të më vresi bush, e ka marrë një qifti. Për polen që kërë